Kombëtarja shqiptare vijon punën e saj për ndeshjet me Islandën dhe Izraelin, të vlefshme për Nations League, kompeticion që është në edicionin e tretë të tij. Elseid Hysaj dhe Klaus Gjasula treguan ambicien e skuadrës son kombëtare për këto dy përballje. Bën sa kohë që nuk luajmë kundër, po siç kemi lënë në ndeshjen e fundit me Islandën, ne kemi treguar që dim të luajmë më mirë, dim të jemi më të rrezikshëm, po siç e pamë ndjeshim duke parë ndeshjen e Islandës me Izraelin dhe pamë një skuadër që me vërtet po rrinte gjithë mbrapa dhe po luante me kundërshtim dhe ne po përgatitemi për këtë ndeshje. Ne jemi tre skuadra të forta, një nivel gati të afërm, po e shikojmë si një mundësi me të vërtet, sepse Rusia dim gjithë që është një skuadër me nivel të lartë. Tani që mungon, kemi edhe më shumë mundësi për të kaluar grupin dhe për të ikur në play-offe. E dim gjithë që kemi një mundësi të madhe të artë që nuk duhet ta shpërdorojmë, duhet ta shfrytëzojmë në mënyrat më të mira. Për Klaus Gjasulën, diferencat me skuadrave në grupin 2 të Ligës B janë shumë të vogla, por ai nuk e fshehu optimizmin për arritjen e rezultateve pozitive në këto dy ndeshje. Nuk do thosha që Islanda dhe Israeli janë në nivel më poshtë se ne, që ne jemi favoriti. Unë besoj që jemi afër me ato kombëtarët e tjera dhe e dim që në të kaluamen ka qenë gjithmonë që ke vështirë me kombëtarët që janë me emër më të vogël, po prapë ne jemi rritur si skuadër edhe kemi treguar edhe paraqitjet e mira. Prandaj unë jam optimist edhe besoj që do bëjmë paraqitjet e mira. Po besoj që edhe me 4 pikë do ishim në rregull për të hyrë në këtë grup, edhe për mua do ishte që jemi nisë me kombë të mbar. Prapë gjithsesi do të shohim tash një ndeshje përpara që të themi do marr 6 pikë, 9 pikë ose ku diun sa, edhe prandaj një ndeshje me Islandën duhet marrim një pikë se s'bon edhe do provojmë të marrim 3. Kombëtarja shqiptare do të luajë në mbrëmjen e SH-s ndaj Islandës në transfer, ndërsa në 10 qershor do të presë Izraelin, ndeshje këto të cilat do të transmetohen në platformën Digitalb.